Vestu urua mas përqu për në trash gohet, jetë lumë për e gëzot në indjallë. Falem derit, më ropëshi. I mirë dhe ndri? O, oh, Flori, më i mirë se Meli. Mësliman, më thanë. Mësu se kam. A, kungullin lefka, se është jëmbë. Po me qupën që bërë, e regulove gjë këtu ajo, a.